الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين يا رب العالمين. لفظرime dhe falendarime t'i takojnë vetëm krijuesit të gjithësisë, ndërsa përshëndetje qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin apo e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E nderuara kryesia e xhamisë, të nderuar haxhiler, të nderuar rinist, të nderuar misafir, lejoni që në emrin tim personal ju përshëndes me një përshëndetje shumë të ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Allahu xhelleshanuhu qoftë mbi ju. Vëllezër të dashur, pasi që sot një javë mbetëm në ajetin e dytë të surës Al-Alaq, ku Allahu xhelleshanuhu pas diturisë dhe shkencës, edhe që ne duhet fillojmë me emrin e Allahut xhelleshanuhu. Allahu xhelleshanuhu na tha në ajetin e dytë Bismillahirrahmanirrahim, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Sadaqallahu al-azim. Shihni vëllezër, Allahu xhelleshanuhu çfarë fuqie ka, që logjika jon apo mendja jon nuk mund ta kap se çfarë krijimi ka bërë Allahu xhelleshanuhu në këtë botë. Pasi që është një shkencë e veçantë, edhe asaj do t'ja kushtoj këtë ligjrat ajetit të dytë të kësaj sure që e përmenda më lartë. Të flasish për kreaturën e Allahu xhelleshanuhu në këtë botë është diçka shumë interesant, vëllezër. Unë do të mundohem ta kryj këtë obligimin tim sa i përket ajetit të dytë të kësaj sures. Do të shihni çfarë krijimi Allahu xhelleshanuhu ka bënë këtë botë, edhe se ai është më i përsosuri në këtë botë. Do të thonë Allahu xhelleshanuhu, kur them më i përsosur, nuk mund të ketë në këtë botë që mund të krijon përveç Allahu xhelleshanuhu. Çfarë krijimi? Shif Allahu xhelleshanuhu çka tha. Ai krijoi njeriu
predigea cu tângizul. Vetëm këtë ta spjegojmë shumë kohë na duhet u leza. Por do të shihni se si Allahu Gjellëshanu fillon me faz krijimin e njeriut në mitrën e nanës. Këto faza janë shumë interesant. Faza dhe vetëm duhet e ne të meditojmë në jetet kuranore. Çfarë meditimi? Të analizojmë vetë vetën, edhe t'i thomi vetë vetës. A e din e vlerën e vetë vetës? A e din vetë vetën ne? Jo, vëllezër. Si kur me e din, njeri u vetë vetën, nuk do të jetë në këtë pozitë që është. Por njeriu më një herë ndryshon. Ajeti çka tha? Ai krijoi njeriu prej një gjaku të ngjizur. Çka është ky gjaku i ngjizur? Ka përpara për të folë? Pas gjakut të ngjizur prapë përsëri faza tjera vi. Para gjakut të ngjizur, sot një javë pak e potencova, vetëm pak do të hija ty. Njeriu dhe thote se, me ardhen e këti njeriu në këtë botë dhe thote se Allahu Gjellëshanuhu me një fuqi shumë të madhe, që nuk mund të krahasojmë. Prej di spermatozoideve, edhe prej mashkullit, edhe prej femrës, Allahu Gjellëshanuhu i bashkon. Por shumë më rëndësi është e ta dini se Allahu Gjellëshanuhu ka fuqinë e madhe që ka ndërtu edhe që ka kriju me laqet posaçme në mitrat e nanës. Bëhet bashkëdyzimi, bëhet bashkëdyzimi i disë spermatozoideve në mitrën e gruas. Po kush i bëri ata që të bashkohen? Allahu Gjellëshanu thot ka fuqit madhe. Edhe sperma e njeriu do thote se është qka një fuqit madhe ka, kur depërtonë. Kur bashkohen, fillon fetusi. Por deri sa të vijë në fazën tjetër, 40 ditë i shkon dhe thotë se ai spermatozoidi. 40 ditë. Pas 40 ditëve, vjen të kia jeti kuranor që Allahu Gjellëshanu e potencon qka? Gjakin gjizur. Prej spermës, shëndrohet në qka? Gjak i ngjizur i thyun në mitrën e nënës varet ki gjaku. Allahu Akbar. Allah i është shumë i madhë, vëllezër. Po në atë fazë, shumë interesant është. Sot, shkenca ka arritë. Mirë po nuk dhe thote se kretë gjënja dhe t'i di e shkencë. E kini një ajet shumë të sekret është në surët u Lukman. Ku thotë Allahu Gjellëshanuhu, wa ja'lemu ma fil arham. Aje di se qka ka në mitrën e nanës. Disa njerës shumë të lehtë në mende. Sot neve nga të regojnë se shkenca ka ardhen të zbuloje sa është e gjalla, është e femër. Po, me ultrazërat që i kanë të mjetet e përsosura, si kurse që e dini, kanë arritë
Mirë po aja paratja do më treguje mu diçka tjetër. Unë dhe t'i boj pytje, këta njerëzit që mendojnë shumë lehtë. Kur ka fillu ta zbuloje se kur është e mashkulla për femë? Letëm të regoje aj para spermatozoideve, a do ma të regoje sa që gjalla a vajzësht. Apo kur është të thote se gjaku i ngjizu. Apo kur është të qka, mudgah që i thëtë pejgamberi alehi salatu ose në moshtë një copë mishi. Që tërë të më tregoje mu. A mund të më tregoje që tërë? Jo, së tregon. A do më tregon ki aparati ultrazërës, që i sot për shembull është një makinë shumë e përsosu. A mund të më tregoje se sa i gjatë dhe del ki gjalli apo femra? Sa centimetra dhe del ki njeriu? A mund të tregon? Së mundet. A do të deli barë dhe i zi, s'mund të regon ka aparati, këtë se ne të regon. Njerëzit mendojnë se tash me këtë makine lutra zërë që i thujnë, i ka zbulu dhe thote se gjenet e fshehta të Allahu Gjellëshanu që sështë e vërtet vëllëse. Kjo fshetësi dhe të gjele deri në ditën e kiametit, as kush në këtë botë nuk mund të adije këtë fshetsin që e ka Allahu Gjellesha. Edhe në tashme nuk mund të adije as kush. Edhe nuk do të adije. Së mund të adije sa centimetrë dhe dalë, a 10 metrë dhe dalë njëri ju, a një gjizë dhe delë, se di as kush. Nuk mundet. Për atë shka ka Allahu Gjellesha në prej gjaku të ngjizur e di, a të deli bardha i zi, a të të jetë njeri ju i mirë e i keqë. Ajo makina, a të të tregoja ultrazërës për shumë ses, a njeri mirë dhe dalë a i keqë. Se ti nuk mund të adije. Edhe sot ata njerës që përdorin diçka fjalor, të tregojnë diçka për të ardhmen, mos u besoni atin e vëleze. Dini pse u thëmë mos u besoni se ne jemi mendelet, ma ka të regu ardhëmërin ki njeriu. Ose faltori, për shemë dhe shkojmë të faltori, na të regon disa gjoja dhe mendojmë ne se krejt i dija i faltori. Jo vëllazë, s'mundet di ardhëmërin as kush. As kush nuk mund të di ardhëmërin. Nuk mund të dish mas një ore, vëllazë. Nuk e di mas një ore. Po si mund të tregoje dikush për shembull me shumë vite diçka? S'mundet. As kush se dika. Ajo makina ultrazër, a do më tregoje mund se çfarë risku do të kemë unë në tarçme? Ja, s'mundet. S'në tregon. Edhe s'ka fuqi të tregon. A do më tregon kjo makina për shembull ultrazër që shkojmë gratë për shembull shihen atje? Të më tregon e gjeli kur dhe të kem. Asë njëherë nuk mund të dije. Asë njëherë. Këto jenë fshetësi të Allahu Gjellëshanu. Së mund të dije. E gjeli. Ku njeri ju? Asë njëri në botë nuk mund të dije kur e ke e gjelin. Qastin e fundit jetës kësaj botës. Asë kush së mund të dije. Edhe nuk do të dinë të arshme. Vetëm kër e shojnë spital, e shojnë biologikisht, për shemëll fiziologikisht, e shojnë se kjo është i dobet, atër thurë për shemëll një javë dhe di javë. Po prapë sakt, ja. Këtë gjë janë fshetësi edhe që nuk mund t'i di asë kush në këtë botë. Asë dëpërtoje dore e njeriu t'i di e këtë fshetësi. A be letëm të regojnë në jasë që ka të punoj unë? Letëm të regojë nesër, si e kom programin. Nuk mund të adije, se dim ne, a do të zgjohemi qka, për gjumin nuk e dim. Pse? Nuk e dim se qëfar ardhëmërije do të kem nesër. Të e në krej sekret e vëllëzë. Por, ula i dashë, a e din vetë vetën tënde? Jo se din.
A e di se qëfar trupi të mrekullu shumë ke? Se di? Je kriju pre ati gjakut të gjithë. Pas ati gjakut të ngjizur, vjen dhe thote se që thamë pak më lartë një copë mishi. Pas 120 ditve, vjen shpirti. Shif një qëfar krijimi ka bo Allah unë gjenë shanë. A e një vetë vetën, akoma se njohësh. Jo, vlajdash. A e dini se në gjaku në ngjizu, edhe në copën e mishit, Allahu Gjeleshanuhu ti ka kriju në copës, si të vesh, kretë gjimtirët e trupit. A e qonë logikën pak qojsh si zhvillohet ajo. Po është një shkencë e veçantë kjo vlezë. Ke qenë gjakë në gjizë. Allahu Gjeleshanuhu me atë fuqinë, po nuk është vetëm për një fëmi, vlezë, për një fetus. Vlezë, këtë fetusi nuk është vetëm për një njeri. Vlezër, kjo është gjati deri 7 miliard njerëz, vlezër. Po në mrenda këtine 7 miliard njerëz, sa vajza gra për shemëll që dhe të lindin, kretë kalun në gjakun e ngjizë. Kjo është, se di unë si ta kuptojmë, ose nuk kemi ne logik për ta kapë këtë si mundet për shemëll, në bot me milionat lindin, në këtë në këtë fazë të kaloj. Kjo një mjeshtri shumë e përsosën. Një mjeshtri shumë e madhe. Që nuk mund logika ndalet, vëzër. Logika ndalet në të momente, se tash përshimon nëse sot janë 1 milion gra që do të lindin, a e di që ka do të thote se ki numër, po kretë kalën në këta faza, është një shumë i madhë, një fuqi shumë të madhe duhet ta kesësh. Gruaja që ka bonë, ha, pi, shëtit, fle, këto faza ndrohen. Vleze, këtë gjymëtyrët ne që i kemi, valaj si njofi, nuk analizojmë vetë vetën. Je i mrekullueshëm. Çfarë mrekullie? Ta ka dhënë Allahu Gjeleshanu u shpirtin. Le të m'jep diku shpirt mu sot. Nëse del shpirti prej asaj kohës që Allahu Gjeleshanu e ka bërë çast fundit, le të kjenë këtë shkencëtarë të bot, ta kthejnë këtë shpirtin prapë përsëri tek i njeriu. A ka fuqi tjetër? Krejt dhe thoni se s'ka fuqi tjetër. Përveç fuqisë absolutet Allahu Gjeleshanu. A nuk është që ne duhet i jemi falenderues dit e nat, edhe shumë pak e falenderojmë Allahu Gjeleshanu. Shqit qëfar krimi ka bo Allahu Gjeleshanu. Ashtë unë një krim, edhe t'ka zbukuru, t'ka dalu pre krit krijesave tjera në këtë botë. Të kanderu Allahu Gjeleshanu si një krijes më e mirë në këtë botë, më e ndershme në këtë botë. Ka kriju Allahu Gjeleshanu. Këtë përsosmëri nuk mund të aketë diku shtjetër. Fas. Leza, s'kemi ko. Vetëm një dhe ta përmendje dhe ta përfundoj. Kemi ala për të folë, vlezër. Ka ushqet ai fëmiu, vlezër, ai fetus kur është, ose embrion kur është. Si ushqet? A u ka shku në dërmend të njëherë? Ti tash në këtë botë ke ardhë,
edhe kërkon ushqime mi njëherë. Po ati fëmijut, ti se ke kujdesin më të madhë që të katë, kujdes Allahu Gjellëshanuhu. Ti se ke këtë kujdes. Nuk mund të kesh se ajo më brëndësine nënës është, në mitrën e nënës është, ushqehet vetëm me një dera apo me një port, Allahu Gjellëshanuhu ushqe. Kush ja qënë ushqimin ati fetusit, sa ka nevoj fetusit a baj foshtë? Kush për pos Allahu Gjellëshanu t'ja e për fuqin, t'ja e për atë ushqim, atë risk qka, fëmiju të barku në natë. Një port e ka. Cila port? Në përmet kërthizës Allahu Gjellëshanu e ushqim. Në përmet kërthizës ushqehet fetusi, embrioni, në mitrën e nanës. Zezër, dhe ta përfundoj, se jeni me punë, po më duket se prapë dhe ta vazhdoj. Ta shihni qëfar bujarije ka Allahu Gjellëshanu në jetin e ditë, ku thot, iqra, wa rabbu kel ekram. Letëzo, se Zoti itë është më bujari. Për këtë më bujari, inshallah do të vazhdojmë në javën e ardhshme. Allahu Gjellëshanu na udhëzoft, vëllezër. Allahu Gjellëshanu na vetëdijsoft. Allahu Gjellëshanu na bëft prej atyre që ti kuptojmë fjalët e Allahu Gjellëshanu. Allahu Gjellëshanu na bëft që ti kuptojmë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Gjellëshanu na zgjoft prej gjumit ti kuptojmë ashtu si që duhet t'i kuptojnë fjalet e Allahu Gjellëshanuhu edhe fjalet e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Kemi di informacione, vëllezër, apo di lajmërime, nesër gratë prapë përsëri do t'kem ligjrat, edhe një lajmërim tjetër, familja Tahiri do t'ket pamje në xhamin tonë, do thotë se në kafeterin që e kemi, kush ka kohë, mund të vije edhe të jep një ngushëllim familjes Tahiri, ajo si pas dëshirës së njeriu, kush ka dëshirë mund të vije, ngushëllimet janë të mira vëllezër. Ngushëllimet janë të mira. A e di çka do të thotë se njeriu t'i japish një lehtësim për fatkeqësi që i ka ndodhur. Pas shumë mirë, kush ka dëshirë, prapë përsëri e them, le të vinë të ebë një ngushlim edhe të vazhdojnë shkon në të punën e vete ku e ka. Për atë shka, ne duhet të jemi për atyre që çdo herë të jemi në lëvizje edhe të lëvizim edhe kokën pakës të desë. Allahu Gjellëshanuhu u shpërbleft për durimin që patë, me që ka që Lillahi l-Fatiha. Po të dilë. Pas drejkë, si i ka nështë. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله
حيّ الصلاة. Love.